Kur erdhëm këtu për herë të parë, ishim hipi që donim natyrën dhe që jetonim në mënyrë të pavarur. Shihnim shumë filma të David Crocketit dhe Daniel Booneit. Po ashtu lexonim shumë vepra të Thuros. Ishim në kërkim të një vizioni të ri. Herën e parë që pash një koleksion fasulesh u mahnita, dukej si një argjendari. Gjithnjë më ka mahnitur shumë llojshmëria. S'më pëlqejnë njerëzit që janë vetëm heteroseksual, gay, komunist apo të krishterë. Le të jenë të gjithë bashkë dhe padyshim të kenë fara nga më të ndryshmet. Stërgjyshi im ishte fermer. Kur shoh fotot e albumit të familjes, më vjen dëshira që të hyj tek ato fotografi. Dua të përshëndes stërgjyshen dhe t'i them që unë jam Billy. Dua t'i kërkoj të më jap fara. E di me siguri se 90% e kusur të gjërave që ishin atëherë janë zhdukur sot. Ata janë familja ime dhe tashmë nuk janë më. Kam një vizion të tmerrshëm se një ditë krijuesi do të vi këtu të na shohë dhe do të thotë: "Ku është kjo? Po kjo ku shkoi? E krijova unë këtë. Ku është tani? Si ka mundësi që nuk është këtu?" Unë e konsideroj veten si Noa dhe jo Zoti. Nuk e pyeti njeri Noan nëse krokodilet apo mizat e zeza do të hipnin në varkën e tij apo jo. Detyra e tij ishte t'i fuste në vark. Kjo është detyra ime. Kam mira lloje që ruaj. Njerëzit e të ardhmes, botanistët dhe kopshtarët janë ata që do të vendosin. Për çfarë dreqin e ruajti Willy këtë? Nuk do ta marrun këtë vendim. Detyra ime është të mbaj gjithë këto fara në ark, t'i mbaj gjallë për 40 ditë dhe 40 net derisa të mbaroj përmbytja. Mbase pas 10 vjetësh do të zbuloj se një fare caktuar kërkohet shumë, sepse në gjenet e saj ka rezistencë ndaj një sëmundje të caktuar që është shfaqur vetëm tani. Në shumë raste ato që kam unë nuk gjenden askund tjetër. Kjo është voglushja ime. Atë vit që do të dështoj në rritjen e një lloji, do të jetë viti që ky lloj humb, dhe në disa raste do të humbas për të gjithë planetin. Disa prej këtyre bimbe janë fare pranë zhdukjes. Ne kemi një koleksion prej disa qindra lloje patatesh. Patate të purpurta ose me lëkurë të zezë me pjesën brenda të verdhë. Disa kanë lëkurë të purpur me pjesën e brendshme po ashtu të purpurt.
Kemi në koleksion edhe disa lloje patatesh irlandeze. Shumica e irlandezëve i rrisnin këto në vitet 1830-840. Ato prodhojnë shumë. Asnjë prej këtyre llojeve nuk kishte rezistencë ndaj sëmundjeve të tjera. Kjo është patatja që vrau 1 milion irlandezë, sepse disa lloje prej tyre ishin shumë të prekshme nga sëmundjet. Ky është lloji i patateve që tregon pse mbiemrat që nisin me O përbëjnë pjesën më të madhe të numratorit të zonës jugore të Bostonit. Shumëllojshmëria gjenetike është hendeku që na ndan nga uria botërore. Shumëllojshmëria në rezervat e farave tona është po aq në rrezik tani sa një ari panda, një shqiponjë art apo një ari polar. Kemi mangësinë më të madhe të farave në histori. Është ky vallëzim i bukur mes bimëve dhe njerëzve që gjejnë njëri tjetrin dhe bëjnë të mundur krijimin e kulturës. Në Mezoamerikë, mbi 10.000 vjet më parë, misri gjeti njerëzit dhe njerëzit gjetën misrin. Misri është një mrekulli e krijuar në bashkëpunim mes bimëve dhe njerëzve. Qendra e zbutjes së misrit ishte lugina Oaxacan në Meksik. Hapat e jashtëzakonshëm evolucionar që ne bëm me misrin janë një mrekulli. Misri ndezi lidhjen e shenjtë që ne kishim me farat. Farat e misrit lëvizën përmes Amerikave. U bë një revolucion, u bë mënyra e re me të cilën ushqeheshin. Misri na çoi nga fiset e vogla te perandoria. Spionët, tregtarët dhe kushdo tjetër që ishte aty e pa se çfarë bënin farat. Rëmbeu një grush prej tyre dhe ja mbathi. U deshën 4700 vjet që farat të mbërrinin në kufirin e shëbave. Pastaj, rreth 1000 vjet më parë, Misri gjendej kudo në atë që ne sot e quajmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Misri u bë kaq elastik dhe fitoi aftësi të mëdha përshtatje, sa që sot ne shohim misër të rritet në çdo kontinent. Si rojtar të misrit, atë e kemi marrë me vete gjatë udhëtimeve tona. Ai na ka ushqyer. Nëna tona të para ishin gratë e misrit blu dhe misrit të bardhë. Kjo është gjyshja dhe gjyshi im, baba im, nëna ime, motra dhe vëlla im. Fëmijët e mi, niprit dhe unë vetë. Ne të gjithë jemi një. I matë më tha, birë, mos e braktis kur misrin. Kur unë të vdes ti vazhdo mënyrën tonë të misrit.
Unë kam qenë fermer gjatë gjithë jetës. Që kur mbaj mend, isha në arë me gjyshërit e mi, xhaxhallarët dhe babain tim. Njerëzit e shpirtrave na dhanë misrin. Ata thonë se kur misri të dëgjon, nis të vallëzoj me ty. Gjethet dridhen. Këtë e ka dëmtuar korbi, por do ta marrim gjithsesi. Nuk hidhet asgjë. Njerëzit të riqen më shumë se ç'duhet nga gjërat e mëdha dhe të bukura, por gratë dhe burrat hopi thonë se edhe kjo e vogla këtu është e veçantë, sepse çdo far misri ka jetë. Gjithçka është e veçantë. Unë do t'i mbjell këto, do t'i mbjell. Nuk i hedhim tutje. Ne kujdesemi për to. Në mitër njerëzit janë fara. Ne shohim farat që mbillen në mitrën e nënës tokë. Ato mund të më quajnë babi dhe thonë se janë të lumtura me mua. They may be calling me daddy and say, "Daddy, I'm glad I'm here with you." You know, 'cause Këta janë fëmijët e mi. Ne indianët e Amerikës flasim një gjuhë. Në gjuhën e farave. Gjëja më e rëndësishme për mua është të marr farat kudo që shkoj. Njëherë gjyshja më tha, kjo është shumë e rëndësishme për jetën. Mi dha para se të vdiste. Para se të vdiste më dha një grusht farash në dorë dhe tha, kjo është jeta. Unë i mbaj gjithnjë në xhep. Nëse ka fara në xhep mund të ecësh dhe të hash farat. Nëse ke para, nuk mund t'i hash ato. Këto janë arë. Farat janë ilaçet tona. Kur ham ne i japim pak edhe tokës. Unë punoj prej 7 vitesh në zonën e popullit Tesuki. Ne humbëm farat tona dhe humbëm ushqimin. Kur humbet farat, humbet plotësisht mënyrën tradicionale të ngrënit. Unë kam sjell disa nga farat e mia te njerëzit e fisit Pueblo. Farat të Quinoas apo amarantit. Drithrat e humbura të inkasve. Ato janë pjesë e profecisë së kondorit dhe shqiponjës. Shkëmbimi i farave është shkëmbim diturie. Te të gjithë këta thas që shihni kemi lloje të ndryshme farash. Ky kamion nuk ishte asnjë farë, por për 7 vjet ne mbushëm me punën tonë, me djersën tonë. Ky është ushqim për të ardhmen. Farat nuk janë të kënaqura, sepse tani janë vendosur njëra mbi tjetrën. Ato po na thonë se kanë nevojë për një shtëpi të re, një vend që mund ta quajnë shtëpi, ashtu si ne. Kërkimi për farat autoktone është një bank farash. Shumica e farave kanë ardhur te ne përmes amerikanëve autokton. Si krijesa moderne, ne i kemi një borxh të madh atyre. Ata janë artizanët e fundit të këtyre zotësive mijëra vjeçare, që u kujdesën për këto bim në mënyrë që të mbërrinin deri te ne. Dikush e quajti dje këtë rezervë Fort Knox. Këtu brenda ka shumë pasuri. Kemi rreth 2000 lloje të paçmueshme farash për të mbjella bujqësore. 38 breza të tërë dhe gjithë energjia e tyre grumbullohen në këtë farë. Ne marrim farën dhe sigurojmë të ardhmen për milionat që do të vinë.
Tani është momenti kur jemi ne që mbajmë këto fara në dorë. Kjo është nëna e misrit. Është paraardhësi i lashtë nga i cili kanë ardhur të gjitha llojet e misrit. Pikërisht këtë po humbasim. Në këtë planet të vogël, nuk kemi më kohë që të rikrijojmë të gjitha këto fara. Prandaj janë të paçmueshme. Nëse zhduken, zhduken. Farat janë embrione të gjalla. Jeta e tyre s'është pafund. Ne përpiqemi që të rrisim gjithçka që kemi të paktën një herë në 10 vjet. Prandaj kemi këtë fermë prej 24 hektarësh këtu. Jemi shumë të cënueshëm me gjithë këto fara. Nëse flasim për krime kundër njerëzimit, llogaritet edhe hedhja në erë një banke farash gjatë luftës. Ai është një objektiv logjik për të dobësuar një vend. Kur pushtuam Irakun, shkatruam bankën e farave, shkatruam kopshtin. Ne shkatruam depozitën e farave të mrekullueshme të lashta që ishin grumbulluar nga ajo qeveri për të mirën e njerëzve. Gjatë luftës së dytë botërore, Hitleri kishte si qëllim që të gjente bankën e farave të Nikolaj Vavilovit në Shën Pjeterburg. Njerëzit që punonin në këtë bankë farash u strehuan në godinë. Ata mbrojtën farat pavarësisht se po vdisnin urije dhe raketat dhe bombat binin rreth tyre. Mbaj mend që punoja kopshtin me këto duar të vogla. Tani këto duar kanë kopshtet dhe fëmijët e tyre. Nëse nuk e askënd kujt ja kalosh farat, lidhja e gjallë dhe farat e gjalla do të humbasin. Këto janë lavdia e mëngjesit, e gjyshit, farat që nisën lëvizjen tonë. Kur nisëm lëvizjen shpëtuesit e farave në vitet 70, nuk kishim asgjë. Kishim vetëm një ide dhe një ëndër. Kishim mira fasule në dhomën e ndenjes. Ishte e përgjegjësia jonë që të mbanim gjallë të gjitha ato lloje fasulesh. Farat që shpëtuam gjatë atyre viteve janë të pazëvendësueshme. Po të mos e kishim nisur punën tonë në atë kohë, do të kishim humbur shumë prej tyre. Gjithnjë më duket e mahnitshme që e kemi nisur me 2 lloje farash dhe tani shoh këtu mbi 24.000 lloje farash që i ruajmë gjithnjë në kasafortën e farave. Të gjitha farat tona mbahen në qese alumini të vulosura në mënyrë që të mos fusin lagështirë. Gjithashtu, kemi magazinuar edhe një koleksion në rezervë në kasafortën e farave në brigjet e Norvegjisë në Svalbard. Svalbardi quhet kasaforta e farave e ditës së gjykimit. Ajo u ndërtua me mendimin se një asteroid mund të godas tokën dhe të shkaktojë një tsunami që shfaros pjesën më të madhe të botës, apo nëse ndodh ndonjë kolaps katastrofik ekonomik dhe kulturor. Kemi parë që bankat e farave në botë janë plaçkitur thjesht për ushqim. Ideja e Svalbardit ishte që të kishim rezervat e fundit nëse banka e farave shkatrohet dhe vendet e ndryshme duan që të kenë sërish farat e tyre. Problemi kryesor është se për momentin ne mendojmë se kjo s'është gjë për të shqetësuar. Kjo na jep një ndjesi të rreme sigurie. Të gjitha bankat e gjeneve janë arka, por jeta nuk zhvillohet në një ark. Asnjë prej nesh nuk ka marrë masa fatgjata që të garantojnë vazhdimin pas fatit të keq që mund të na vijë. Tani po përballemi me ashpërsinë e ndryshimeve klimaterike. Ndryshimet më radikale që kanë ndodhur që prej epokës së fundit të akullnajeve. Kjo po ndodh me një ritëm të paprecedent
dhe ka vënë nën presion të madh shumëllëshmërinë e formave të jetës. Kjo është periudha më e thatë në zonë që prej 119 vjetësh. Thatësira në Kaliforni është më e rënda në më shumë se 1000 vjet. Në veri të New Mexicos kemi patur disa vite gjithnjë e më të thata. Normalisht në këtë situatë të vitit ne bëhemi gati për mbjelljen, por nuk ka më lagështirë. Zakonisht je në gjendje të gjesh një vend të lagësht. Shumë prej kafshëve kanë nisur të ndjejnë efektet e thatësirës. Ato kanë konsumuar 1/3 e misrit dhe e të fasuleve tona. Është e vështirë për të gjithë. Mistri ynë është një nga të paktët që i është përshtatur thatësirës. Kombi Hopi, rritë mistër pas sistem vaditje. Të gjitha ceremoni tona bëhen për shiun. Ne i kërkojmë reve që të vinë e të na bekojnë. Në lutjet tona, ne kërkojmë që të vinë njerëzit e reve. Lutemi që njerëzit Kachina të vinë për vizitë ne dhe të na sjellin shiun. Lutemi që mistri të rritet dhe të prodhojë të veçlit e tij. Ne nuk e humbasim kur besimin te njerëzit e reve. Kjo është një mënyrë që tregon se lutjet e mia kanë marrë përgjigje. Një ditë, mistri ynë do të bëhet shumë i rëndësishëm për mbijetesën e njerëzve. Unë pata shumë fat në fëmijëri. Pra nesh gjendej një pemë fantastike. Pema ime nisi nga një fare vogël dhe unë kaloja shumë orë në degët e asaj peme. And I spent hours and hours up in the branches of that tree. Ishte magjike që një fare vogël u rrit dhe u bë një pemë gjigante. Ajo pemë është edhe sot e kësaj dite ende në obor. Farat janë shumë dinake. Ato kanë një fuqi që duket si magjike. Për mua është magjike. Një forcë jete kaq e fortë. Ka fara që mbështeten te zjarri. Ka fara që ngecin te qimet e një kafshe dhe kështu udhëtojnë për kilometra të tërë. Ka fara që nuk mbin, por nuk kaluan përmes zorrëve të një kafshe. Darwini u mahnit, por zbuloi se një far u rrit pasi kishte qëndruar 21 orë në stomakun e një bufi. Fara është një port mes jetës së bimës së vjetër dhe dhuratës së saj për bimën e re. It's gift to the new plant. Mësuesit tani janë bimët. Ato na mësojnë se duhet të sakrifikojnë veten në mënyrë që t'i japin diçka brezit të ardhshëm. Është një formë rimishërimi. It's a form of reincarnation. E janë i brenda. E janë i brenda. Tu ngja tjeta.
Mirë se vini. O zoti i madh, kjo është e maniqme. Shiko këtu, kështu punojmë ne. Prandaj mua mi quajnë hipi i misrit. Kjo është e pabesueshme. Këtu ka kaq shumë misër, ja brenda këtyre qeseve. Kjo këtu ka brenda 87 lloje misri nga lugina Urubama. Kjo vjen nga lugina e shenjtë. Duhet certifikuar me një vërtetim fitosanitar nga qeveria e Perus. Pasi ta certifikojmë, mund ta dërgojmë kudo që të duam. Kjo është e mahniqme. Shiko këto fasule fava. Për të gjithë njerëzit e çmendur si unë që gjatë natës shohin qese me fasule, ky është një mister. Kjo është shumë e çmuar. Askush nuk e di që këto duken si bizhuteri. Duken si agati pastruar. Shiko këtu. Është genialiteti artistik i natyrës që e lejon këtë të ndodhë. Unë do të fle me këtë. Kur isha 6 vjeç, prindërit më pyetën se çfarë doja për ditëlindje. I thash se doja një kungull. Nuk doja një ushtar lodër dhe as një shkop bejsbolli. Doja një kungull sepse doja që të ruaja farat dhe eterisja. Farat e mia janë tryeza ime e kuzhinës. Farat e mia janë mënyra që kam gjetur për të ndarë ushqimin tim me njerëz nga gjithë bota. Unë kam qenë në më shumë se 100 vende dhe kam bledhur mira e mira fara. Këto kanë ardhur nga Bolivia dhe duken si një vezë gushkuqi me pika. Këto fasule këtu janë nga Tanzania. Këto vijnë nga Zimbabwe. Ky tjetri është një lloj që rritet nga fshatarët e Virgjinias Perëndimore. Këto janë farat e bukura të një kungulli Trichosantes që vjen nga Vietnami. Fara është një kapsul kohe. Ajo ruan gjëra nga e shkuara, por gjithashtu sjell gjëra të reja për të ardhmen. Mendoj se i detyrohen botës, pavarësisht sa ekuilibruar është ajo, për t'i ofruar farat sa më shumë njerëzve. Kjo pemë e holl me gjethe të mëdha bën pjesë në familjen e kakaos, bimët që prodhojnë çokoladën. Kjo pemë është një kushërire e largët e kakaos që nuk është komercializuar ende. Por sikur në natyrë të ketë shumë fara të tjera që kanë potencial për prodhim ushqimi, Është shumë thellë, e kape fundin. Po. Sa po e korëm këtë? Dihet që këto i bëjnë burra të ulerin. Thonë se ethet zgjasin për disa ditë nëse këto milingona të pickojnë. Ma trego dorën. Kjo bimë quhet piterinja. Përdoret për të lyer prerje dhe plag. Duket si jo. Në planet kemi rreth 300.000 lloje bimësh. Por kemi rreth 30.000 lloje të ndryshme bimësh të ngrënshme. E fut në gojë dhe e thith. Në 120 prej tyre përdoren rregullisht. Shumica e njerëzimit ushqehet me vetëm 10 bimë. Fasule, misër, grur, elb dhe oriz. Këto nuk janë asgjë në krahasim me totalin e bimëve. Ne duhet të shohim me kujdes farat e bimëve të egra dhe të zbulojmë si t'i kultivojmë ato, sepse janë pjesë e trashëgimisë së shumë llojshmërisë biologjike që do të ushqejë botën. Nxirri që aty, Patrik. Po e krijojmë vaktin nga një bimë e egër që quhet Dali Dali, e cila është një prej rrënjve më të mira në botë për t'u ngrënë. Kuzhinierët kryesorë në botë do të çmendeshin për Dali Dali. Pse nuk rrisim më shumë prej tyre? Në vitet 1700, Thomas Jeffersoni donte që të gjente farat e orizit për rizoton. Faltina Kris mundi që të merrte disa nga këto fara kontraband dhe e tiriste pranë Monticellos në botën e re. Për të ushqyer këtë kontinent në zgjerim ku dyndeshin emigrantët,
Na duhej një diversifikim i të mbjellave për ushqim. Në vitet 1890, mbi 1 miliard pako me fara u shpërndan falas për fermerët në vend. Shoqata amerikane e tregtisë së farave punësoi lobistin e parë për të ndaluar faljen federale të farave, siç e quanin ata. Ata i konsideronin farat si një mall, diçka që mund të matej, numërohej, blihej, shitej dhe tregtohej në tregjet e valutës. Një numër në një tabel. Në vitin 1924, programi federal i farave u ndal. Këta industrialistë mëdhenj thanë se e vetmja mënyrë për të fituar para në bujqësinë amerikane ishte shpika e një fare që ata nuk e shpëtonin dot. Kjo solli lindjen e industrisë së farave hibride. Farat hibride janë më të mira dhe më të mëdha dhe gjithashtu prodhojnë më shumë. Kështu vjen suksesi. Kompanitë e farave hibride nxitën ethet për të marrë më të mëdhat dhe më të mirat. Në zonat e Midwestit, konkurset e mistrit nuk kishin të ndalur. Nuk të gjykonte njëri se sa herë shkoje në kish, por nga cilësia e mistrit që rrisje. Të gjithë ata që fitonin kishin mistër hibrid. Nëse ruaje farat e mistrit hibrid dhe i mbjell sërish, merja atë që unë e quajta xhiroja e çmendur e Zotit Bretk. Gjenet që ishin shehur te prindërit shfaqeshin te fëmijët. Në fillim ishin gjyshrit, e pastaj nipërit që dilnin me tipare të çuditshme. Ato ngjanin pak më shumë si mami, pak më shumë si babi, madje edhe si xhaxhaheri. Fermerët u mësuan që të shkonin te një dyqan dhe të blinin farat aty. Ky ishte një ndryshim themelor sepse fara është fillimi i gjithçkaje. Nëse mbështetesh te dikush tjetër për farat e tua, është si të mbështetesh te dikush tjetër për shpirtin tënd. Me farat nis gjithçka. Të mos kontrollosh pjesën e farave është një abdikim nga kontrolli dhe përgjegjësia, por ne kështu bëm. Kjo shkatroi bankat e farave natyrore dhe praktikat e fermerëve me farat. Mistri hibrid ishte bomba atomike e bujqësisë. Menjëherë pas luftës së dytë botërore, nisi revolucioni i gjelbër në Meksik. Kur dëgjojnë për revolucionin e gjelbër, njerëzit mendojnë se bëhet fjalë për mullinte e erës apo sandalet ekologjike, por e gjelbra të revolucioni i gjelbër nuk kishte të bënte as pak me ndërgjegjësimin ambientalist. E gjelbra ishte e kundërta e një revolucioni të kuq. Vizionet e fondacionit Rockefeller ishin ato që i hapën rrugën revolucionit i gjelbër. Ideja ishte sigurimi i ushqimit të lirë në mënyrë që njerëzit të mbeteshin në kapitalizëm dhe jo të ngriheshin në revoltë dhe të bëheshin komunist. U bë për zhvillimin e farave që kanë rëndësi për fermerët që prodhojnë në shkallë të gjerë tregtare, kudo qofshin ata. Qëllimi i revolucionit i gjelbër ishte hedhja e diturisë së madhe të fermerëve fshatar e krijuar gjatë mijë vjeçarve në koshin e plerave të historisë. Ajo duhej zëvendësuar me bujqësinë moderne industriale. Befas, burrat me përparse të bardha u bën mbrojtësit dhe arbitrat e vetëm të diturisë për farat në të gjithë botën. Farat e revolucionit të gjelbër, që quhen variacionet e mrekullueshme, u krijuan për të marrë më shumë kimikate. Industria e uritur e kimikateve të luftës donte që t'i përdorte këto kimikate si kimikate bujqësore. Ata donin që të fusnin kimikatet në bujqësi. 90% e farave që përdorin për të rritur ushqimin ton janë pronë e kompanive kimike, kompanive të pesticideve dhe atyre farmaceutike. Këtu kemi një konflikt të madh interesi. Kur kompanitë kimike zotrojnë farat, ato jo vetëm që duan që të kesh varësi ndaj farave si fermer, por gjithashtu të kesh varësi edhe nga kimikatet e tyre. Ne përdorim 36 milion kilogram atrazin në vit, vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atrazina tredh bretkosat dhe peshqit. Mund të bëjë që meshkujt të shndrohen në femra. Atrazina shkakton kancerin e gjirit. Ka lidhje me abortet dhe defektet e lindjes. Duhet ta kishim mësuar këtë mësim shumë kohë më parë me DDT-n. Por ne vazhdojmë ta përsërisim leksionin vazhdimisht dhe nuk e mësojmë. Shqetësimi më i madh janë tumoret me të cilat kanë lidhje pesticidet. Unë nisa të merresha me këtë fushë për shkak të atrazinës. Prodhuesi i saj më punësoi që ta ekzaminoja. Kompania Novartis më tha se nuk mund të flisja me njerëzit për studimin tim. Më thanë se nuk e publikoja dhe nuk e shkruaja dot. U habita dhe i pyeta se ç'donte të thoshte kjo. Më pas ata nisën që të manipulonin të dhënat. Atëherë kuptova se kisha ndihmuar industrinë kimike
që të vazhdonte të shiste këtë kimikat që unë e di se ishte i keq. U ktheva në shtëpi tek gruaja dhe fëmijët e mi. Imagjinoni se çfarë bëra sot. Bëra një studim që ndryshoi faktet shkencore dhe njerëzit nuk e dinë tashmë se ky kimikat është i keq. Novartisi dhe Syngenta shpenzuan miliona dollar për të luftuar kundër meje. Nëse shikoni strategjinë e Novartisit dhe Syngentës, do të vini re se gjëja e parë që kanë në plan është të më diskreditojnë. Kur nuk mundën të vërtetonin se studimet e mia ishin të gabuara, hartuan një listë me gjëra që do të më bënin. Ata donin të lëndonin studentët e mi, të hetonin gruan time. Po ju them që e shkruan një listë të tillë. Rregulli i parë në bllokun e ligë të spionit sekret thotë se nuk duhet të mbash asnjë shënim. Nëse e bën duhet ta hash ose ta shkatrosh letrën. Unë bëj gjithçka që mundem në pozicionin në të cilin jam. Por e di se cilat janë disa prej rreziqeve kur je akademik dhe flet hapur për atë që është e drejtë. Të gjithë duhet ta bëjnë këtë. Ne jetojmë në vendin me pavarësinë jetësore më të madhe në tokë. Mund të rrisim çdo bim që të duam, nga Kakela deri në Hanalei. Cikli i jetës këtu është i jashtëzakonshëm me oqeanin dhe tokën. Banorët e Havajit e dinin këtë që prej fillimit kohëve. E gjithë bota jonë sillet rrotull Aloha Ainas. Kjo do të thotë t'i japësh tokës, sepse toka na jep ne. Banorët autokton të Havajit kishin një sistem të pabesueshëm bujqësie, i cili mund të ushqente edhe 3/4 e popullsisë së sotme. Në vitet 1800, në Havaj, erdhi bujqësia e plantacioneve. Toka nisi të zotërohej nga privatët në Havaj. Familjet e para të misionarëve janë ende pronarët kryesor të tokave. Pasardhësit e misionarëve të parë hapën plantacionet e para të kallamit të sheqerit. Punishtja e fundit e kallamit të sheqerit në ishull u mbyll 8 vjet më parë. Në vend të saj erdhën kompanitë kimike të bioteknologjisë dhe morën kontrollin e bujqësisë. Dikur thoshin se sheqeri sundonte Havajin, sheqeri ishte mbret. Por tani unë them se industria e bioteknologjisë, këto korporata kimike janë mbretërit në Havaj. Unë jetoj në një komunitet të përbërë nga banorët autokton të Havajit që flasin gjuhën autoktone. Unë kam pritur mundësinë që të zotroj shtëpinë time. Jo thjesht të zotroj shtëpinë time, por një hapësirë si nën beqare për të rritur fëmijët e mi. As a single mother to raise my children. Shumë havajanë vdesin duke pritur mundësinë e tyre për të patur një shtëpi me tokë. For their opportunity at a Hawaiian homestead. Unë erdha këtu kur sheqeri po largohej dhe tokat rreth nesh ishin djerr. And the fields around us were fallow. Atëherë shihja fusha të ndryshme që mbilleshin befas me drithra që nuk i kisha parë kurrë. Kjo më alarmoi. Nuk e kisha idenë se çfarë po ndodhte. Nuk e dija se çfarë po i zinte vendin sheqerit. Pastaj nisa të kisha alergji të rënda, dhimbje koke dhe sëmundje. Migraines. Nuk isha në gjendje të kaloja një grip. Mjeku më tha se kisha azmë. Nisa të shihja se fermerët përdornin pesticide. When I started to see that Ata i përdornin pesticidet gjatë natës, ndërsa ne flinim. They are spraying things at night while we're sleeping. My 2 daughters. Vajzat e mia zgjoheshin nga gjumi dhe jastëkët e tyre ishin me njolla gjaku. Ka qindra mijëra hektar tokë ku këto korporata kimike testojnë farat e tyre. 18 ton pesticide të ndaluara u hodhën pranë shkollave dhe lagjeve. Right next to schools and neighborhoods. Unë jam mësues në shkollën e mesme Kanjoni Waimeas. Kam punuar këtu gjatë 18 viteve të fundit. Pranë shkollës gjendet një sipërfaqe bujqësore. Është rreth 90 metra larg shkollës.
Kjo ishte fusha ku ata përdornin pesticidet dhe ne mund të ndjenim mjegullën e tyre. Unë kontaktova me kompaninë Syngenta dhe i thash se era sillte pesticidet te ne. Gjatë orës së fiskulturës, një re me gaze shkoi sipër fëmijëve dhe ata nisën të humbnin ndjenjat. Në shkollë shpërtheu kaosi. Ishte e tmerrshme. Nuk ishte vend për ai shumë nxënës të sëmurë në infermieri. Rreth 140 fëmijë kishin nevojë për ndihmë. Administratorët dhe politikanët u përpoqën që ta anashkalonin këtë ngjarje. Në gazetë dolën lajme se shkolla u evakua për shkak të barrave të këqija. Ky u bë shpjegimi i çuditshëm, u bë historia. And that became the species explanation. That became the story. Por mësuesit u bashkuan dhe kundërshtuan. Mjaft helmuat fëmijët tanë. Kompanitë si Monsanto, Dow, DuPont në Hawaii dhe kudo tjetër kanë leje që të eksperimentojnë me çfarëdo kimikatesh të duan në këto fusha testimi. Ata testojnë insekticidet më toksike të paregulluara me ligj nga Departamenti Amerikan i Bujqësisë. Kompanitë e farave, kompanitë kimike, sidomos Monsanto, përdorin çdo mjet kontrolli për të manipuluar qeverinë tonë dhe qeveritë e tjera. Ata derdhin sasi të mëdha parash në lobbying. Ata kanë shumë njerëz të vetët që janë të angazhuar dhe kanë role kyçe në vendimarrjen e qeverisë amerikane. They have many of their own people embedded in the key decision-making roles in the US government. Në vitin 1992, miratimi i drithrave të modifikuara gjenetikisht u bë nga Michael Taylori. Ai ishte avokati i kompanisë Monsanto dhe nga aty shkoi të punonte për qeverinë. Tom Vilsaku u vlerësua si guvernatori i vitit për organizatën industriale bioteknologjike. Firma e tij ligjore mbrojti Monsanto në gjykatën e lartë dhe më pas ai u bë ministër i bujqësisë. Kemi dikë që kontrollon politikat bujqësore edhe që është i lidhur plotësisht me industrinë e bioteknologjisë dhe me interesat e Monsantos. Dera rrotulluese mes Monsantos dhe qeverisë rrotullohet kaq shpejt sa që të merr mend. Korporatat vendosën se donin që të zotëronin farat. Ata donin të kishin patentën e jetës. Çështja shkoi me shpejtësi në gjykatën e lartë. Vendimi pro Monsanto u mor me 5 vota pro dhe 4 kundër. Ishte gjykatësi Clarence Thomas që formoi peshën dhe i dha leje të patentonin farat dhe rrjedhimisht jetën. Kur dëgjova për herë të parë patentimin e një fare apo një bime, u tmerrova dhe mendova se nuk kishte asnjë mundësi që kjo të lejohej. Nuk mund të zotrosh natyrën. You can't own nature. Sipas nenit 101 të aktit të patentave, i cili përcakton se për çfarë mund të jepet patent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të patentosh një makineri, një prodhim, apo përbërjen e lëndës që ka arritur një shpikës. Monsanto merr një gjen nga 10 mijëra gjene, ndryshon gjenin në fjalë dhe tani pretendon se zotëron që të gjithë bimën. Kjo ishte një prej dhuratave më të mëdha, pasi korporatave ju ofrua riprodhimi natyror i të gjitha formave të jetës. Tani, ata mund të fitonin para nga çdo riprodhim. Ata nuk zotërojnë vetëm farat. Ata zotërojnë pasardhësit e farave edhe i kanë patentuar në përjetësi. Kërcënimi është aty nga konglomeratet që duan të patentojnë farat tona. Ata thonë se ligjërisht zotrojnë farat sepse janë të parët që i kanë patentuar. Ne jemi rojtarët e kësaj diturie dhe të misrit. Si guzojnë të tjerët të na e marrin? Pasi këta misra ndoten, nuk ka mundësi që t'i shpëtosh. E vetmja gjë që garanton sigurinë është i djegësh. Unë u jap kafshëve për ushqim, nuk i magazinoj, sepse problemin e kanë në ADN. Ky është një abuzim ndaj farave dhe ndaj nesh si popull autokton. Me farat e modifikuara gjenetikisht që qarkullojnë, ne duhet të mbrojmë farat tona. Duhet i ruajmë farat tona dhe t'i mbjellim për mbijetesën e komuniteteve tona, si dhe për mbijetesën e nënës tokë.
Njerëzit tanë e dinë se ku ka oriz të egër, ka indian Anishinaabe. Ky është ushqimi ynë më i shenjtë. Ne e kemi korrur këtë oriz për mijëra vjet. Kjo oriz i egër nuk rritet askund tjetër në botë. Ne po luftojmë kundër korporatave dhe universitetit të Minnesotës. Universiteti i Minnesotës donte që të modifikonte gjenetikisht orizin. Ne ishim shumë të shqetësuar se kjo do të ndoste orizin ton të egër. Kështu që luftuam kundër tyre. Dëshmitari i pari kundërshtarëve tanë për 3 vjet rresht ishte Monsanto. Ata vinin sa herë që ne dëshmonim. Ata thonin se nëse fisi Ojibwe do të arrinte të ndalonte modifikimin gjenetik të orizit të egër, kjo do t'i dërgonte një mesazh të frikshëm industrisë së bioteknologjisë. Kur ata marrin dinjitetin e ushqimit nga ti dhe e shndërrojnë në diçka tjetër, kjo është fyese, lëndon popullin ton, na dëmton ekonomikisht dhe na dëmton shpirtërisht. Vetë fjala i egër duhet të ketë një kuptim, dhe unë them se do të thotë se nuk është i modifikuar gjenetikisht. Bimët e modifikuara gjenetikisht po bëjnë diçka që nuk është e natyrshme në botën e bimëve. Gjenet e një specieje plotësisht të ndryshme futen në këto bimë. Bima e lufton këtë. Bima nuk është e lumtur që të pres një specie aliene. Mund të vendosësh një derë me një domate në një dhomë. Pastaj zbeh dritat, vendos muzikë të bukur dhe shërben verë. Por sado që të përpiqesh, nuk e bën dot derrin që të çiftohet me domaten. Por inxhinierët e gjenetikës marrin gjene nga deri dhe i fusin me zor të domatja. Kanë marrë gjene nga merimangat dhe i kanë vendosur te dhit. Kanë marrë gjene njerëzore dhe i kanë futur tek orizi dhe te misri. Ata po eliminojnë barierat natyrore me specieve dhe po luajnë rolin e Zotit. Ata lëshojnë grimca të verdha të mbushura me gjene. Por ky është një proces shumë i pasigurt. Kështu që duhen shtuar element që luftojnë rezistencën biologjike. Gjithashtu, duhen shtuar element viral. Çdo fare modifikuar gjenetikisht është një grumbull bakteresh, toksinash dhe elementësh viral. Ndërsa ne heqim barierat mes specieve duke përzier këto gjene dhe viruse, gjithashtu shkelim edhe kufit për përhapjen e sëmundjeve të reja infektive. Një fare modifikuar gjenetikisht është nxënësi i magjistarit. Kemi aftësinë që të nisim të gjitha këto procese, por nuk kemi aftësinë për t'i ndalur. Kur manipulojmë një specie, shfaqim një lloj arrogance, për cilën duhet paguajmë. Nuk mund ta dallosh ndryshimin mes misrit të modifikuar gjenetikisht dhe atij natyror. Konsumatori nuk e sheh dot këtë gjë. Shkencëtarët e pavarur kishin nisur të shihnin shenja se konsumi i ushqimit të modifikuar gjenetikisht mund të sjellë dëmtime mëlçie dhe veshkash. Kemi parë disa probleme të mundshme me riprodhimin te kafshët e laboratorit. Këto janë studime të rishikuara nga shkencëtarët dhe tani po shohim problemet që mund të vinë nga këto lloj ushqimesh. Gruri ishte grali i shenjtë për kompanitë si Monsanto. Nëse do t'ja dilnin që i gjithë gruri në SBA të ishte i modifikuar gjenetikisht, ata do të kishin arritur gralin e shenjtë.
Monsanto shpenzoi 10 vjet duke zhvilluar grurin e modifikuar gjenetikisht. Por ne fermerët e grurit vendosëm se nuk donim që të mbillnim grur të modifikuar gjenetikisht. I tham se nuk do ta bënim këtë. Nuk kemi pse të rrezikojmë duke luajtur me bimët e modifikuara gjenetikisht. I tham se nuk e donim, por tani e kemi. Mendonim se kjo çështje ishte mbyllur. Mendonim se farat e atij gruri ishin shkatërruar, por nuk ishte ndodhur kështu. Departamenti i bujqësisë na tha të mos shqetësoheshim sepse testet e grurit mund të mbaheshin të kufizuara. Por her pas here ata nuk e kanë bërë dot. Dhe këto fara janë përhapur. Pasi nxjerr ato nga laboratori ka shumë gjëra që mund të shkojnë keq, që e bëjnë të mundur aratinë e farës. Sado larg të fluturojnë, rosatan fara dhe pastaj i nxjerrin me jashtëqitjen. Kështu që para rritet në vende ku nuk duhet ishte. Nuk e kthen dot mbrapsht këtë. Nuk e fut dot pastën e dhënëve brenda në tubet. Tregjet ndërkombëtare të grurit u mbyllën për muaj të tërë. Kjo i kushtoi fermerëve qindra miliona dollar. Departamenti i drejtësisë hapi një hetim dhe nuk mundën të zbulonin kurrë se si gruri i modifikuar gjenetikisht hyri në fushat e fermerëve. We're fooling with Mother Nature in a way that, quite frankly, Ne po tallemi me nënën natyrë në një mënyrë që mbase nuk do të përfundojë në mrekullinë e bukur që këto kompani farash na tregojnë. Nëse mistri jon ndotet, unë mbetem pa punë. I'm out of business. Në vitin 1998, sa po kishim nisur të kornim kolzën në mes të gushtit. Fëmijë im kishte rritur kolz të modifikuar gjenetikisht dhe arat tona u ndotën. Një ditë më telefonuan nga stacioni i autobusit, diçka e pazakontë, dhe më thanë se kishte ardhur një pako për mua. E hapa në mbrëmje dhe gjeta një padi nga Monsanto. Asje e vrava mendjen për të. Çfarë ishte kjo shkelja e patentës? Asje e dija se çfarë ishte. Por avokati i familjes sonë e pa dhe më tha se isha në telashe. E pyeta se çfarë kisha bërë. Më tha se më akuzonin se kisha farat e tyre të modifikuara gjenetikisht. Dhe unë e pyeta se çfarë dreqin ishin këto. Gjykatës i vendosi se nuk ka rëndësi si u ndot ara ime, por kisha shkelur patentën dhe nuk zotroja më farat e mia. Kjo e drejt nuk i duhet marr asnjë fermeri. Ata morën farat që kishin mira vjet aty, i vendosën një patent dhe u bën zotër të tyre. Kjo është grabitje. Për mua kjo është një shkelje e madhe të drejtave të njeriut. Henry Kissingeri tha se nëse doni të kontrolloni një vend, merrni kontrollin e naftës. Nëse doni të kontrolloni një popull, merrni kontrollin e ushqimit. Vandana Shiva thot se nëse doni që të kontrolloni ushqimin, merrni kontrollin e farave. Kur fara nisi të bëhej një pronë patentuar e shitur nga korporatat, mori fund liria e farës. Kur një kompani e fuqishme si Monsanto hyn në një vend, ajo nis të kontrollojë vendimarrjen e atij vendi. Monsanto nisi të blej kompanitë indiane të farave. 60 kompani indiane farash mund të shesin vetëm farat e Monsantos. Kompanitë dërgojnë furgona me televizor në fshatra. Aty shfaqnin çdo legjendë indiane dhe me shumë zgjuarsi shisnin farat e tyre. Perëndia Hanuman transporton art të bardh, farat e Monsantos. Kur Hanumani vjen si një shitës i Monsantos, fshatarët kanë besim. Ky ishte kurthi i parë përmes të cilit ata morën kontrollin. Pastaj i pyetën fermerët pse përdornin fara të vjetra. I kërkuan që t'ia shisnin. Një fermer mban gjithnjë fara, por ata u habitën dhe menduan: "Shumë mirë, po paguhemi për farat." Kështu që i shitën farat me mendimin se nesër do t'ia merrnin fqinjit, por nuk kuptuan se fqinji i kishte shitur. Kështu ndodhi fshat pas fshati. Në një stin, procesi që ata e quajnë zëvendësimi i farës shkatroi të gjitha rezervat e farave autoktone. Kështu u vendos diktatura e farave dhe fermeri nuk i shpëton dot kësaj. Fermerët janë të detyruar që të kthehen çdo vit për të bler fara. Mund të kemi krizë urie shumë të madhe, por ndryshe nga krizat e urisë në të shkuarën, nuk do të kemi ringjallje. Pas çdo krize urie në të shkuarën, farat ishin gjithnjë aty.
Kriza e urisë e kësaj radhe do të bazohet tek mungesa e farave. Sistemi i tregtisë së lirë mundësoi që në vend që farat të jenë të fermerëve, nga fermerët dhe për fermerët e qytetarët, farat të jenë të korporatave, për korporatat dhe nga korporatat. Nafta do të krijojë zonën tregtare më të madhe në botë dhe do të hapë 200.000 vende pune në këtë vend. Kur u miratua marrëveshja nafta mes SBA-ve dhe Meksikës, befas SBA-t nisën të shisnin misër të subvencionuar në Meksik, që ishte nën koston e prodhimit në Meksik. Kjo bëri që rreth 2 milion fermerë të braktisnin tokat e tyre. Ne hodhëm farat atij shtektimi. Pjesa më e madhe e misrit është ndotur me material gjenetik. Ne po shkatrojmë bazën e bujqësisë së botës. Oaxaca është një zonë në Meksik ku bujqësia e pavarur mbahet ende. Por bujqësia e pavarur po eliminohet gradualisht. Nëse kjo bujqësi zhduket, do të kemi humbur këtë burim për të ardhmen tonë. Dieta jonë kanë qenë bimët tona, farat tona, frutat tona. Sfida jonë është që të ruajmë farat autoktone. Për ndryshe, do të jetë shumë e vështirë për komunitetet tona që të mbijetojnë. Y al verme tan solo y triste cual ojo al viento, quisiera llorar, quisiera morir de sentimiento. Itanoni është një port drejt botës së misrit që ekziston në fshatrat e gjyshëve. Del mundo de los maíces de los pueblos abuelos. Estas las clásicas. Aquí traigo 8 clásicas. Në Meksik, restorante tradicionale që bëjnë tortillas po zhduken. Unë punoj me fermerët që të krijoj tregun që ju duhet atyre. Kur kemi misër me të pritë, ja shesim restorantit Itanoni. Po bëhemi të famshëm për shkak të misrit. Ky thesar mund të ruhet vetëm duke e riprodhuar. मेरा नाम सुमन खलखो है। Unë quhem Suman Kulko. Jetoj në fshatin e vogël Ranchi në lindje të Indis. Jam vajzë e vetme. Babai është me aftësi të kufizuar. Kur isha e vogël dhe gjyshrit kishin ndërruar jetë, vizitoja një grua të urtë që ishte e verbër. बगल घर की एक दादी थी जो अंधी थी, वो देख नहीं पाती थी. Ajo më mësoi për farat tradicionale. Kështu që nisa të mblidhja fara. Nëna ime nuk kishte interes për të ruajtur farat. Kështu që unë I shihja farat nga ajo. Na kishin thënë se nëse përdornim kimikate, arat tona do të prodhonin më shumë. Vëlla im pa fermerët që përdornin kimikate dhe fitonin më shumë para. Ai më tha se edhe ne do të përdornim kimikate në fermë.
Unë I thash të mos përdorte kimikate, por ai nuk më dëgjoi. Familja jonë do të mbytet në borxhe. हम लोग को भी कर्ज में डूबना पड़ेगा. Më dhembi zemra nga kjo. चोट लगा था. Xhaxha im mori një kredi në bank, bleu fara dhe I mbolli. खरीद के खेत में डाले. Shirat nuk erdhën. उनका फसल नहीं हुआ तो उनको Mendja e tij nuk punoi më dhe ai u çmend. Ai u vetvra duke pirë pesticidin kimik. सब्जी में डालने के लिए उन्हीं दवा को पी के सुसाइड कर लिए. जानकारी Kur dëgjova se çfarë bëri xhaxha im, nisa të mendoja për vëllain. हम अपने उनको जब वैसा देखे तो हम अपने भैया के बारे में सोचने लगे. Nuk kemi para. Si do t'i gjejmë parat? Farat tona hibride u sëmurën nga kërpudhat. Këto fara hibride nuk bëjmë për vitin e ardhshëm. Ne kemi humbur 270.000 fermer për shkak të vetvrasjes. Kompanit Pionier, DuPont dhe Dow Chemicals kanë marrë me qira arat që nga malet dhe deri në oqean. Këtu ata zhvillojnë eksperimentet e tyre. Ky është pluri që fryn mbi ara. Ai fluturon mbi kodra dhe brenda shtëpive tona. It blows over the cliff and into our homes. Ne e thithim këtë kur marrim frym. Lagja është plot me njerëz që kanë vdekur nga ndonjë formë kanceri. Shumë njerëz këtu kanë vdekur. So many people back here have died. Gruaja ime u sëmur me kancer në gjë, thuajse vdiq. She almost died. Nuk rrezikonim dot jetën e saj. She had to leave. Kështu që asaj ju desh që të ikte që këtu. Më pas, unë nisa të ndihesha gjithnjë më keq, me zimerja frym. Nëse qëndroj më gjatë këtu, mund të vdes. Më duhet të iki. Po bëhem gjithnjë më I dobët dhe këtë e ndjej. Këto janë shenjat paralajmëruese për mua. Këto korporata kimike zën tokat që konsiderohen shumë të shenjta nga havajanët autokton. Toka jon, ajna, jon dhe gjithçka që vjen prej saj janë paraardhësit tanë. Si havajan autoktone, unë mendoj se ky është një turp për kulturën tonë. Nuk do të mbetet më asgjë për fëmijët tanë, nëse askush nuk ngre zërin. E ardhmja e Havajit është në rrezik. Gjithçka që unë dua po kërcënohet.
Unë po luftoj për të gjithë ishullin. Duhet të flasim, ose do të vdesim. Gjashtë mijë njerëz dolën aty për shkak të dashurisë që kanë në zemër për fëmijët tanë, për tokën tonë, për oqeanin tonë. U takova me kompanitë e kimikateve dhe ato më thoshin se nuk po eksperimentonin me pesticide. Më thoshin se gjithçka ishte e sigurt dhe se lëndët që po përdornin nuk kishin asnjë problem. I pyeta se çfarë spërkasnin mbi bim, por ata nuk më treguan. Këto kompani më gënjenin gjithnjë më shumë dhe duhet të bëja diçka. Pikërisht atëre nisëm të hartonim ligjin 2491 për të zbuluar se çfarë po ndodhte. Mundet dikush nga ju të më tregojë sasinë e pesticideve të përdorura zakonisht në një vit? Nuk dua t'ju fyej, por ju pyeta një orë më parë nëse do të më thoni sasinë e pesticideve të përdorura zakonisht në një vit. Por me eshtjen tuaj, po më thoni që s'do të tregoni. Po them se nuk dua t'i bindem ligjit në këtë formë që ka. Djali im i dytë, që quhet Pa Akamanao, lindi me një defekt shumë të rrallë në zemër. Djali ynë po vdiste sepse zemra e tij nuk ishte në gjendje që të pomponte gjak në trup. Ai u nënshtrua 9 operacioneve në pak muaj. Ndërsa isha shtatzën, mora të gjitha masat që të rrisja një foshnjë të shëndetshme brenda meje. Duke mos e miratuar këtë ligj, ju po më thoni se nuk kam të drejtën të di. Po ta dija, do të kisha zgjedhur që të mos e ekspozoja fëmijën tim të palindur, ndërsa punoja çdo ditë në zonën e KI-Kahas. Jam i prekur sepse tani e kuptoj që po flas edhe në emër të djalit tim të palindur. Imbir ka një sëmundje që quhet gastrokisis. My son has a condition called gastroenteritis. Stomakun e ka jashtë. Nuk dua të bëj askënd me faj, por dua që helmimi të ndalet. Do të sjell një foshnjë në jetë që do të operohet sapo të lind. Duhet të mendoni se mbase në këtë ishull diçka nuk shkon. Diçka nuk shkon dhe fëmijët nuk e meritojnë këtë. Besimi te këto kompani ka humbur. Besimi ka humbur. Nuk e di si do të rifitojnë besimin veç se duke mbështetur këtë ligj dhe duke bashkëpunuar me komunitetet. Më kuptoni, siç thash më parë, është koha që shëndeti i njerëzve të vendoset përpara pasurisë së korporatave. Ata po padisin konten e Kauait për të drejtën për të spërkatur helm pranë shkollave dhe këto janë kompanitë më të mëdha në botë. Do të bëjmë një betejë të madhe. OMG, o Zoti i Madh, njerëzit kanë të drejtë të dinë. OMG, o Zoti i Madh, njerëzit kanë të drejtë të dinë. Kjo është një betejë historike. Ata luftojnë për parat, ne luftojnë për jetët tona. We're fighting for our lives. Dhe ata që luftojnë për jetët e tyre nuk dorëzohen, nuk zhgënjejnë askënd, nuk thonë kur jo. Asnjë njeri nuk kërkoi ushqime të modifikuara gjenetikisht, askund. Kjo nuk është votuar kurrë nga ndonjë komunitet në ndonjë vend të botës. Arsyeja pse amerikanët janë dënuar që të hanë ushqim të modifikuar gjenetikisht është sepse i është mohuar e drejta për të patur informacion. Gjashtë 4 vende në botë kanë ndonjë formë etiketimi për ushqimet e modifikuara gjenetikisht. SBA-t nuk kanë. Monsanto dhe kompanitë e tjera kanë frikë nga etiketimi. Sapo njerëzit të kenë mundësi zgjedhjeje, pse do të zgjidhnin një ushqim që i ofron vetëm rreziqe dhe asnjë përfitim? Unë themelova kompaninë Navdania në vitin 1987. I vendosa emrin Navdania që përkthehet 9 farat, por gjithashtu do të thotë dhurata e re. Shiko, zogjt që fluturojnë mbi ne. U frymëzova nga Gandhi. Ai ishte përballur me imperializmin e vogël të britanikëve, duke përdorur çikrikun e tjerses. A i tha se ne do të ishim të lirë dhe do t'i prodhonim vetë rrobat tona.
Dhe unë thash se do të shpëtonim farat tona. Fara do t'jenë tjerësja e kohëve tona. Atëherë dëgjova këto kompani që flisnin për patentimin e farave. Ne do të refuzojmë t'i bindemi ligjeve që na detyrojnë të pranojmë ushqime të modifikuara gjenetikisht dhe patenta. Kemi nisur një fushat këtë vit për një aleancë globale për lirinë e farave. Ne duhet që të mbrojmë shumëllojshmërinë, integritetin dhe lirinë e jetës. T'i japim farës lirinë e saj, që ne si njerëz të kemi lirinë tonë. Puna që bëjmë përmes Navdanias është të nxisim fermerët të rrisin mjaftueshëm për veten, të rifitojnë respektin për farat dhe fermat e tyre. O nëna Tok, unë të përshëndes, ti na ke siguruar ushqim. Rroftë nëna Tok. Bankat tona të farave në komunitet funksionojnë si rrjetet e fermerëve dhe rrjetet e shpërndarjes për të dërguar farat atje ku duhet. Kemi hapur më shumë se 110 banka farash në komunitete. Nëse ka thatësirë, marrim farat që i rezistojnë thatësirës. Nëse ka përmbytje, marrim farat që i rezistojnë përmbytjeve. Këto janë fara shprese. Këto janë fara që nuk të fusin në borxhe. Ne po i mësojmë të rinjve që të përhapin traditën e ruajtjes së farave. Kjo liri është e lidhur me detyrën që kemi ndaj planetit dhe ndaj të ardhmes. Mora vesh për Navdanian kur po shkoja në shkollë. Vandana Shiva po fliste për bujqësinë organike. Pastaj unë shkova te Navdania dhe e mësova si ta përmirësoja punën tonë në fermë. Do të jetë në përfitimin tonë dhe të shëndetit tonë. Fermeri do të nderoj tokën e do ta zbukuroj atë. Dhe tokën mund ta bësh të bukur vetëm përmes biodiversitetit. Dhe vetëm kur të kemi farat e biodiversitetit, do të jetë e bukur toka. Nuk e di nëse e keni dëgjuar këngën Rodeo të Garth Brooksit. Për mua rodeo është të shkosh në natyrën e egër dhe të gjesh gjëra për të ngrënë. Është si një fiksim që nuk ndalet kurrë, një gjueti e madhe thesari. Kur njerëzit pyesin se si mund të ushqehet një botë e uritur, unë them, si mendoni për gjërat e egra? Kthetra e djallit. Nuk duhet që të hani lëngun. Ta marrë dreqi, kjo është një bim mashkull. Ky këtu po pjelmon dikë tjetër. Të shohim se kë po pjelmon. Shikoni pjeprat e vegjël nara. Shikojini, nuk I kisha parë kurrë. Pres prej rreth 15 vjetësh që të marrë këto fara. As që nuk të shkon mendja se kjo bim rritet në shkretëtirë. Nëse bëjmë që disa nga këto fara të rriten në disa vende, diçka për të cilën duhen 2 vjet, njerëzit e tjerë do të nisin t'i rrisin vet. Në këtë rast, një farë është shumë e çmuar. Kjo do të thotë se vlen sa ari. Ti shko ti fërkosh, ndërsa unë do të mbajtësohen. Hip aty dhe e fërkoj. E lejove erën që ti marë, por do t'i çojmë këto. Dolëm mirë. Antosikios nadinianus, kështu quhet në latinisht kastraveci antilop. Këto janë një nga thesaret e shkretëtirës. Është I ngrënshëm. Nëse kanë ngjyrë të gjelbër, kam dëgjuar se të djegin shumë. Do të provosh të parin? Kemi lug? Shiko këtu. Dakord, është I ëmbël. Çfarë shije ka? Ka shije shumë të keqe. Ka shije të keqe? Po. Ata I gatuajnë kastravecat antilop. Kjo eliminon dhe djegjen që shkaktojnë. Duhet I hapësh një vrim që të mos plasin nga nxehtësia. Shiko. Ata janë botanistët e parë, apo jo? Unë nuk jam asgjë. Unë thjesht I kam mësuar këto në libra dhe kam dashur të zbuloj më shumë, ndërsa ata dinë gjithçka. Është më e madhe se sa tha ai.
Duhet një përpjekje në grup për të nxjerrë përbindëshin nga toka. Kjo është e pabesueshmja fasulja marama. Ajo prodhon zhardhok që peshojnë deri në 225 kg. Peshon rreth 5 kg? Kjo bim është një burim i mundshëm ushqimi si asnjë tjetër në planet. Sa bim të tjera njihni që prodhojnë një patate gjigande të ëmbël? Sa të tjera prodhojnë shqeme gjigande sa një arë? Kjo është një bim e mahnitshme. Njerëzit në Shkretëtirën, Kalahari, varen nga këto bim për mbjetesë. Kjo bim nuk ka nevojë për ujë për 3 vjet dhe mund të mbjetojë. Mund të kthehesh mira vjet pase të jesh si një gjahtar që ecën këtu e që mbjetonte në natyrë. Është e çuditshme, por unë jam i mahnitur. Ne kemi një botë shumë të bukur dhe diçka e tillë për mua është një mrekulli e planetit ku jetojmë. Дорогой дальною, да ночью лунною, да песней той, что вдалеке звенят. Nuk besoj se doni të dëgjoni këngën Xhuxhat e lumtur, apo jo? Nuk e di, e provojmë. Dakor. Hi-ho, cried the merry dwarfs. And then Pastaj kemi 2 goditje. Koha është shumë e rëndësishme, ashtu si me ruajtjen e farave. Koha është shumë e rëndësishme. Të këndojmë tani. cried the merry dwarfs. Dump, dump. It's off to the woods we bump. We'd like to stay, but time is short. Hi-ho, cried the merry dwarfs. It's off to the woods we are. E mrekullueshme. Kjo ishte. E bët shumë mirë. Dakor. Të ruash farat është argëtuese. Ruajtja e farave ka të bëjë me seksin. Njerëzit janë të fiksuar me seksin, edhe nëse është kot. Mund të punësosh dikë që të riparojë gjërat hidraulike. E dim të gjithë që mund të punësosh edhe dikë që të bëjë dashuri me gruan tënde, dhe nuk ka dyshim që do të bëjë një punë më të mirë se ti. Por ne se bëjmë këtë sepse duam që ta bëjmë vetë. Disa gjëra janë shumë të rëndësishme. Edhe ruajtja e farave është në të njëjtin nivel me bërjen dashuri me gruan. Kjo është zyra ku kam magazinuar gjërat e mia. Nuk e di sa mira lloje farash kam këtu. Është një rëmujë e tmerrshme, por ky është maksimumi që mund të bëjmë këtu. Unë jetoj në kaos dhe kjo dhomë është mes më kaotikeve të shtëpisë. Të gjitha këto kuti lart po presin që të riskedohen. Por nuk ndalem së grumbulluari. Jam përpjekur që vitet e fundit të rinë në një nivel që mund ta përballoj. Repat suedeze shkojnë këtu. Ndonjëherë mendoj se nëse shtëpia merr flak dhe më duhet të reagoj shpejt, lutem që familja të shpëtojë para. Por mendoj se edhe mund të vrapoj këtu, të thyej dritaret dhe të hedh zjarfiksve kutit me fara. Shpresoj që ata ta dinë se ç'të bëjnë me to dhe të mos t'i shkatrojnë me tubat e ujit. Mërzitem shumë për gjërat që u mbas. Askush në të ardhmen nuk mund t'i shpëtojë. Zëre sikur kanë humbur që tani. Nuk shoh ku është fundi, vetëse kur të më djegin pas vdekjes. Shqetësohem me raste se kush do të vazhdojë punën time. U deshën 6 vjet që të ruanim farat. Unë duhet ta kultivoj të gjithë fermën në mënyrë organike. I thash vllait tim se duhet që t'i ruajmë farat tona në mënyrën tradicionale. U lumturova kur ai ra dakord. Unë ndjeva e lumtur. Familja ra dakord që të praktikojmë bujqësinë organike. से कम जैविक खेती के लिए राजी हो गए।
Ato që ka mësuar duhet i përhap në rajonin tim. अपना क्षेत्र में फैलाना चाहती हूँ। Sumani u shfaq si lider. Ajo mori përsipër këtë qëllim fisnik për të shërbyer komunitetit. Nëse një tjetër fermer nuk ka farë, unë mund të jap nga të mijat. Mund të ndihmojmë njëri tjetrin me farat tona. किसान के पास जो हमारे पास जो बीज है वो बीज दूसरे किसान के अपने एक दूसरे को हम अपना बीज मदद कर सकते हैं। Gjeku dhe fasulja magjike është një histori e vërtet. Ne qeshëm me idenë se ai mund të shkëmbente derrin apo lopën me një grusht fasulesh. Menduam se ishte idiotësi, por mendoni për potencialin e sistemit vetë riprodhues që keni në dorë dhe çfarë mund të prodhojnë ato. Mbase të gjithë duhet të shkëmbejmë gjërat që kemi për një grusht fasulesh. Një prej prallave tona po përpiqet të na mësojë se kjo është shumë e rëndësishme. That's unbelievably important. Një natë u zgjova në orën 3 të mëngjesit, u ula mbi shtrat dhe më erdhi ideja e shkollës së farave. Duhet t'ja mësojmë të tjerëve këto gjëra. Duhet të gjejmë një hapësirë dhe t'i mësojmë të tjerëve atë që ne dim për të patur sërish rezistencën e dikurshme. Unë do të përdor mënyrën 10.000 vjeçare për ta bërë këtë. Në mënyrë që kudo dhe kushdo të ruaj, magazinoj dhe të ndaj me të tjerët farat e tij në kuadër rajonal, siç është bërë gjithnjë. The way it always has been done. Kur ne japim mësim për farat, e fusim sërish veten në vallëzimin e evolucionit mes bimëve dhe njerëzve. I hapim rrugë një brezi të ri njerëzish që duan t'ja dinë për jetën. Janë farat që na kërkojnë t'i marrim sërish. Si një femër nga fisi indian Mohawk, farat përfaqësojnë ndjesinë e shpresës për të ardhmen, se mund të krijojmë diçka të ndryshme. Një shembull të ri për fëmijët tanë. Duhet t'ja bëjmë këtë premtim misrit, do të ushqehemi me të, por do t'i kthejmë misër edhe tokës. Gjithë këto fara që do të shkojnë te shtëpia e tij e re. Ne kemi shtëpinë dhe bekimin e shpirtit të madh, ne në stok, dhe të gjithë mbrojtësve e shpirtrave të kësaj toke. Ata na thonë se duhet përfunduar banka e farave. Sapo kemi nisur që të kemi ndikim te njerëzit tanë, te komuniteti ynë, gur pas guri dhe grusht balte pas grushti balte, kemi ndërtuar këtë godinë. Të gjitha farat kanë kujtesë. Ato janë të lumtura tani. Banka e farave përfaqëson jetën. Ta djem dhe vajzat të reja po vazhdojnë një traditë të komunitetit tonë. Shoqet të rinjt janë të lumtur dhe kjo bën që misri të jetë i lumtur. Zojt janë të lumtur. Këta jemi ne.
Ne rrisim shumë lloje kungujsh. Arkeologët, duke gërmuar në thellësi, gjetën një top balte kaq të madh. Ata e shkundën dhe dëgjuan diçka brenda tij. E hapën dhe brenda tij gjetën fara kungulli. Ishin fara 800 vjeçare. Më vjen të qesh, sepse të bardhët i vendosin emra gjërave gjithë kohën. Por këtij kungulli ja kam gjetur unë emrin. Unë e quaj Gete Okosomin, që do të thotë kungull shumë i vjetër dhe i mirë. Është koha që të rimarim fuqinë tonë. Është shumë e rëndësishme që të kthehemi te burimi i ushqimit tonë. Të rifitojmë aftësinë për të qenë të pavarur për sa i përket ushqimit, siç ishin dikur paraardhësit tanë. Me ushqimin e këtij pylli mund të ushqehen qindra njerëz. Mund të jemi qendra e pavarur ushqimore e botës, dhe nuk ka arsye pse të mos jemi. Mund të rrisim çdo frut apo perime në këtë ishuj. Sot kemi mbjell 21 pemë bananesh. Si ekip, si familje, ne mund të arrijmë gjithçka. Nga një shumëllojshmëri kaq e madhe për të cilën u deshën 10.000 vjet që të krijohej, ne kemi ardhur te kjo hapësirë ngushtë që është vetëm 4% e mbetur. Jemi këtu, do të zgjohemi dhe do ta bëjmë këtë. Mjafton të mendosh se në çdo farë individuale gjendet potenciali për të ndryshuar gjithçka.